E sot shënohet dita botërore e lirisë së shtypit për të diskutuar për lirinë e shtypit, lirinë e fjalës, lirinë e mediave në përgjithësi. Ne kemi ftuar Gentiana Begolli Pusinën, kolegën tonë, që njerit është edhe kryetare e asociacionit të gazetarëve të Kosovës. Që kjo është fjala që gjithmonë e kam problem. Bravo. Te asociacisi. Mirëmëngjesi, Gentiana. Mirëmëngjesi, Flans. Ata ne kum gabu, po tash e kam perfeksion. Okej, jo. Veç për ngushëllim nuk është e vetme, sado dashëm të them. Po, politika sikur si acionoj. Kështu që si e vetme. A vjen mëngjesi kjo mëse. Mirëmëngjesi, Agran. Naci që flasim për ditën botërore të lirisë së shtypit, në fakt edhe gjithmonë naci që flasim me gazetarët dhe flasim për një situatë që deri sot ose deri djesë, më thonë, ka qenë e mirë në raport me, nështë edhe me vendit të regionit, apo jo, si gazetarë, si media, që nuk mi qenë shumë të atakuar, apo jo. Ka pas raste, po normalisht, po them, ka pas vazhdimisht raste, apo jo. Po, në kuptim të rajonit, kemi qenë drumë më mirë. Si jemi sot? Nëse flasim për rajonin, vazhdojmë të jemi më mirë. Përgjithësi vente Ballkanit Perëndimor nuk janë për lavdat sa i përket lirisë së shtypit, lirisë së shprehjes në përgjithësi. Mirë po, brengosës është fakti që Kosova është më keq 8 vende krahasuar me vitin e kaluar. Kjo është një fakt shqetësues, është një gjë që realisht ne si Asociacioni i Gazetarëve të Kosovës gjithnjë kemi potencuar, marë për arsye shumë faktor. Nuk besoj që na takon të krenohemi pse jemi më së miri në Ballkanin Perëndimor, marë për arsye se di me çfarë qeverisje përballen edhe vendet e Ballkanit Perëndimor. Kështu që po, jemi më keq për 8 vende, janë shumë arsye, është cenzura, vetë cenzura e mbjellur të gazetarët, pastaj varshmëria e madhe e financiare e medjeve, pa diskutim që edhe pandemia ka ndikuar në këtë, dhe të gjitha faktorët janë bërbashk dhe jemi 8 vende më keq sot. Mirë po, ne pra, jemi të vetëdijshëm, jemi vetë në këtë profesion dhe e shohim se ka sulme ndaj gazetarëve, pengohet puna e tyre, sidomos në rastet ku janë hulumtuese, ka linqime, sulme të llojeve të ndryshme që ndodhin përgjithsi. Sa këto raste po raportohen në asociacion, Genta? Flans... Edhe çfarë po bëhet, në fakt? Sepse kemi lëndë të cilat vazhdojnë të jenë të vjetruar atash në gjykata. Esenca që po, shumica prej këtyre rasteve lajmërohen në Asociacionin e Gazetarëve të Kosovës. Mirë po, ka dhe raste të tilla që nuk lajmërojnë. Për shembull, e kemi pasur tash së fundmi një rast të një kolegu tonë dhe dëgjuam, me qenë se jemi të gjithë një komunitet dhe e njohim njëri tjetrin. Më pastaj na telefonua dhe than nuk po lajmëroj rastin, marr parasysh se vajza e zonës shumë po shqetësohet kur po i dëgjojnë, kur këto atakime në drejtim timin po bëhen publike. Kështu që është bërë një farë rutine për një pjesë të gazetarëve, po, pa diskutim që është bërë një rutinë. Për më atë është bërë rutinë edhe lajmërimi rasteve të organeve të drejtësisë. Mirë po, çfarë mbetet shqetësuese mosveprimi organeve të drejtësisë, gjithnjë kemi potencuar se sulmuesit, atakuesit në një farë forme inkurajohen nga kjo vonesë e sistemit të drejtësisë, në anën tjetër dhe në ato raste kur institucionet e drejtësisë veprojnë me shpejtësinë nevojshme të domosdoshme në këto raste, them ashtu, dënimet janë qesharake. E pa diskutim që kjo inkurajon keqbërësit, sikur se që ka ndodhur në raste e fundit, kur kolegët tanë janë sulmuar në mes të ditës, janë sulmuar në vendet shumë të frekuentuar nga veturat, nga këmsorët, pa as një më dyshë, të më thonë, e kanë bërat aq haptas, sepse vetëm kanë menduar se kanë menduar ndryshë nga kolegu jonë. Pa diskutim që kemi potencuar disa are që sistemi drejtësisë duhet të veprojë shumë më shpejt. Sa keni bërë trysni, keni bërë presion kuptimin që këto raste të zgjidhen sa më shpejt? Pa tjetër, mirë po, asë ne si komuniteti gazetarve nuk kemi preashtim kur klasim për sistemin e drejtësisë. Ne e dim që sistemi drejtësisë vënon pothuajse në të gjitha raste. Jo vetëm në fushën e medjave. Për më tepër që realisht që të një proklamohet dhe thuhet që gazetarët duhet të jenë prioritet në trajtimin e rasteve të tyre, marë për arsye punën specifike që e bëjnë.
Mirë po, kjo nuk po ndodhë, është një loj të thema ashtu veç proklamimi organeve të drejtësisë, por faktikisht nuk po ndodhë. Dhe ajo qëfar është më shqetësuese, gjithnjë e kam potencuar që sa më i fort të thema ashtu të jetë sulmuesi, aq më shumë prolongohen rastet e zgjidhja rasteve. Ose nuk merr një epilog kur gati, apo jo? Po. Do të thonë nëse vjetrohet, mandej epilogu nuk vjen. Gjend, nëse flasim për shkakun të shumësia e medjave, fatmirësisht kemi shumë media, kemi shumë televizione, kemi radio, portale, fatkeqësisht nuk e kemi një gazetë të shtypur për sot, kur po flasim në ditën botërore të lirisë së shtypit, nuk e kemi asnjë gazetë të shtypur dhe duhet të jemi ndër vende të rralla në Evropë që është shuar pothuajse gazetaria ose gazeta e shtypur. Po kjo shumësia e medjave, a do të thotë që ka një farë gjithmonë një derë për një zë, domethënë nëse nuk mundesh me gjetë në adresën e parë, dytë e tretë, ke me gjetë diku një adresë për me u shprehë dhe për me e lançuar atë idenë tonë, atë që ti don ta thuash që është të mirë të një pjesë të komunitetit. Po diskutim, shumë llojshmëria e medjave është një vlerë shtesë, sepse siç e the edhe vetë Agron, gjithmonë qytetari apo njerëz të ndryshëm të institucioneve që janë vendin se ku dëshirojnë të shprehin atë pakënaqësinë e tyre, ku dëshirojnë të sinjalizojnë për ndonjë problem të caktuar brenda institucioneve. Mirë po, ajo që farë neve në prengosi asociacioni gazetarëve të Kosovës është që shumica e medjeve në Kosovë janë shumë të varura nga financiarisht nga paraja marketingu, që rrjedhimisht i bjen nga fuqit ndryshme ekonomike, e ne edhim që fuqit ndryshme ekonomike apo fuqit e mëdha ekonomike në vendin tonë, gjithmonë prapa atyre i qëndrojnë edhe fuqit e mëdha politike, dhe pa diskutim që edhe ne si fëmi, po që se varemi nga prindrit financiarisht, nuk do të jemi të lirë të veprojmë ashtu si që duhet, e lërëm po që se punonë një vend. Po e po shqetin ka një prindrëve nga pas. Po. Ja, po lërëm, me aftë në jathonja s'ka kulore sot, edhe më Po, diskutim, pra, i kje silët konform dëshirave të tyre. Kështu që... A reflekton kjo në realitet, gjenë, dhe më thonë, a shojmë kështu që po ndodhë realisht, të asëm shojmë për tale që vazhdimisht e ndjekin një politik të caktumë të dikuj, ose të një forse ose një forse tjetër? Po, realisht, dhe mendoj që çdo ditë më shumë kjo është ka hetuar të ekran. Kemi raste nga njëre qeshe me disa kolegë ton, kur thonë që unë nuk është se nuk dhjetë bëj gazetari, unë mund të bëj një tem të caktuar, mirë po ku të transmitoj e tem, vetëm po që se e qesë në CD dhe i aqa i pashkë shorë dhe sa shikanë, se qëfar gazetari e ditë e bëj. Pra kjo është ajo që realisht duhet të silëm i konform disa prej medjeve silën konform financuesve të tyre, e aty pra nuk mund të flasin për një gazetari objektive, po që se ti duhet të klasifikoj se kënd ta, për kënd të hulumtoshe, për kënd jo, atëre, nuk mund të flasim për një gazetari konformetikës, për një gazetari objektive, për një gazetari qëfar e do një shtetë demokratik. Dhe besoj që shumë llojshmëria e medjave dhe këtë ka sjell, pra sepse dihet që tashmë disa medje, edhe ne si kolegë, edhe ne si komuniteti gazetarëve dim se përkrahin fuqit të saktuara politika apo fuqit të saktuara ekonomike, dhe... Ne ishte një deklarat, Genta, që më falë që po ndërpres, ne nuk bëjmë gazetari, ne thjesht për cilim atë qëfar thot vetëm politika. Me thonë që është ka shumë e orientuar. Po. Kështu që... Të një pjesë ndoshta, e medjave po. Po, ndoshta kjo ka qenë dhe arsyeja, kjo është dhe arsyeja shtesë, si dhe mos kuaj pandemis. Mos të arrojmë që kuaj pandemis e ka rënduar jashtë zakonishëm gjendin e medjave në Kosovë dhe rjetë e mishët të gazetarëve, marë për arsyej se edhim që shumica e medjave varën kryek putën nga marketingu. Dhe pa diskutim që kjo ka ndikuar edhe në rëndimin e më të utjeshëm të gjendjes, gjë që rezultoj që Kosova të jetë 8 vende më keqë se sa që ka qenë vitin e kaluar. Po. E përmend Agroni që ka shumë llojshmëri të medjave, këto viteve të fundit e kemi parë, janë hapur televizione, radio, platforma, portale, gjithçka tjetër. Mirë po që pavarësisht kësaj problemet po vazhdojnë të mbeten të njëjta, do të thonë sfidat me të cilat ballafaqohen gazetarët dhe punonjësit e medjave në përgjithësi janë të njëjta. Ne dim edhe vetë raste kur ka gazetar që punon i cili nuk ka një kontratë pune, mandej i ashtorarit punës, puna në ambientet rrezikshme, si që ndodhi tani dhe në pandemin, ku mendoj se kredite kanë marrë shumë për shembull personat të cilët ajo vija e parë e fondit, mi po shumë pak janë është lavdëruar, nuk është se jemi ndoshta edhe shumë në zorë që të lavdëruani, po të paktën jo, një mirënjohje edhe për gazetarët të cilët e kanë rrezikuar jetën e tyre. Kush e ka bërë të dukshme punën atyre që janë në vijën e parë të frontit, përveç gazetarëve, për shembull?
Po, është shumë e vërtet. Ne gjatë kohës së pandemisë kemi pas edhe një hulumtim së bashku me KFOS-in rreth gjendjes ekonomike të gazetarëve në kohë të pandemisë, dhe ka rezultuar që ka kolegë tonë që punojnë akoma, vazhdojnë të punojnë me 130 euro në muaj. Të me thënë asë minimalja? Asë minimalja. Ka gazetarë që merë asë rrugë? Po, edhe 130 euro në muaj, ndërka që shumica prej tyre, një pjesë shumë e mire prej tyre, marrin 200 në 250 euro në muaj. Pra, çfarë mund të flasim për sa ju mjafton ajo pagë mujore që e marrin për të plotësuar edhe nevojat më elementare ditore. E mos të flasim për tjetrën që ne e dim që gazetaria është një profesion i pa orar. Shumë medje madje punojnë, shumë gazetar në shumë medje madje vazhdojnë të punojnë vetëm një ditë pushimi në javë. Nuk kanë kurajo ta braktisin atë vend të punës, marë për asyj se edhe në medjen tjetër do tjetë avazje të ajse i njejtë. Kështu që është kjo gjendje jo lakmushme sa e përket gjendjes së gazetarëve në Kosovë. Atë që e them sa e përket gazetarëve, unë mendoj që në përgjithësi është një vlerësim jo i duhur apo jo i kënaqshëm i punës së gazetarëve. Për këtë mendoj se një pjesë të fajtë e kanë disa nga kolegët tonë, fatkeqësisht. Mendoj se është koha. Që janë pronarë atyre mediumeve? Pa tjetër, dhe mendoj që është koha e fundit që sinqerisht të vlerësojmë dhe të shohim se si duhet të mbrojmë këtë profesion që është mjaft fisnik dhe që realisht nga ditë në ditë po devalvon, sepse me shumë lehtësi po dalin lajme jo të sakta. A ndalim e të që kjo aspekt se po du me ndalim të që kjo gjenta pak, dhe me thonë duke pas këtë shumësin e medjeve për cilat po flasëm edhe që po japim kredite sa pa shumë media normalisht, ti e ke një farë si me thonë bindje që edhe mund të informuash ma drejt, se e zgjedh me djumin cili të besoj dhe e merë informatën e drejt edhe të besushme. Po nga ana e qytetarit, ashtë po e zënë një qytetar mesatar i Kosovës, a e merë informatën e dur nga këto media, a e merë informatën e besushme nga këto media, a informohet, a keq informohet, kjo nështë ta ma e drejta me thonë. A grën problemi është se përderi sa të nejf, sistemi drejtësis funksionon si funksionon, pra nuk kemi edhe vendime meritore dhe të shpejta, për shembol, për shpifjen, për dëmtimin e imazhit, për sulmet. Atëhere, neve në ambetet të thema ashtu se une shosh pëtimin vëtëm tek edukimi medial. Sa bëhet kjo, kjo nuk bëhet as pak në Kosovë. Ne edhim, e kemi parë atë rastin kur një grua u sulmua për 2 ditë radhazi në komunat të ndryshme të Kosovës nga një grupë adoleshentër, sepse kanë lexuar diku një fake news, një lajm të rrem, i cili pasaj u bë viral, dhe një grua pësoj në atë rast, dhe nuk kam rastisur të dëgjoj as edhe për një orë të vetme të edukimit medial të pak të në shkollat të mesme, të këto grupë mosha që janë në një vetë fakti që janë në shkollë të mesme, janë grupë moshë shumë delikate. Ne e dim se ku të klikojmë, ne e dim se ku të informohemi, mirë po për shembul djali jem që i ka 12 vjetë sot, me qëtat edhe pse nanën e ka gazetare, ritmi i shpejt i jetës, nga njëhere e lajthit e datë dhe lecon lojme për shembul ka qenë rasti në Shqipëri, kur ndodhe e tërmeti i madhe dhe më tha, nanë po që se ndodhe në Kosovë, a ki mundësit të me marrë, me hekë prej dhomës edhe mua, apo ki me marrë veqë lekën që shumë a i vogël. Dë më thonë, këjto gjera që apo për fundin e botës kom pas pytit të shpeshta, dë më thonë që kemi pasur artikuj të panu mërta. Janë këto artikuj që realisht e lëndoj një zakonin shumë anën psiqikët të fëmijëve, së të mos të fëmijëve, të grupë moshave të ndjeshme, që nuk kanë shumë edukim medial dhe faktikisht qëfar përbatë në shtetin tonë, së përbatë asgjëm, dhe gjithë të ditë më shumë pa ta kohen këto grupë moshat të ndjeshme, sidomos këto grupë moshat të ndjeshme me këto lajme. Edhe për politika ditore, bile, do më thonë, edhe për se njohim plot njerëz, unë personalisht njohim plot njerëz, se cili për neve njerëz që thonë, e lexovan Facebook. Dhe më thonë, aj Facebookut ku ka portale që janë matë dyshim të mundshme edhe që lansojnë aty edhe teori konspirative dhe fake news, lajme të reme. Një po tash nëse e ndërgjohin një lajmë për me konfirmu, po do të me i pa burimet. Po, ne po, po ka pjatë njërë që ato e marrë si të mirë qenë, pra ndaj po themë, nështë ta duhet të bëhet një parfume ma e mirë. Me qenë se po shkon shumë kua, shumë shpejt e kemi ma dhe një gazetare në lidhjet të drejtë për drejtë e kemi Adrian nga Klan Kosova, më nga të regu pak edhe për përvojës vetë, sepse e din që bënë është më shumë e koncentru nga tema të lumtuese. Sot e keni quajtur si Blackout Day?
Edhe, blackout me i po. Në një farë mënyrë ashtu, nëse do të mund ta imagjinonim një ditë pa informim. Po. Realisht, ai terri informativ që kemi quajtur më herët, kemi sënuar qatë ta shfaqim atë motor, realisht ta shfaqim në këtë 3 maj. Blackout me, ja si do duket një dit pa gazetar, pa punë e gazetarve. Marë për asysh, pikrisht njësër dhe nga jo që ne e tha më herët që disa kolegë tonë që shumica e kolegëve tonë, më i me thonë lirish që janë shumic, ata që vërtet punojnë me shumë për kushtim, së të mos për shambo kemi pasur kohën e pandemis, më së harojmë një që shumë rëndësi në kohën e pandemis, gazetarët tonë, kolegët tonë, kamerman, fotoreporter, nuk janë balafaquar vetëm me gjitha sfida që ka sjell pandemia, që kanë punuar pa ndërprerje me orar të sërëtshatur, të pa mbrojtur shpeshare, mirë për kemi pasur në Kosovë një situatë mjaft të ndjeshme politike. Ne brenda një vitje pak muaj u ballafaquam me 3 qeveri dhe çdo situatë ndjeshme politike është një barë shtesë për gazetarët. Pra ne paralele kishim dy të thema ashtu situata mjaft shumë të ndjeshme. Më njërën po balafaqojme akoma, kështu që jemi munduar që për mes kësaj dite të tregojmë qytetarit se me gjitha të pandemin, virusin COVID-19 do të kishin në shpi, po që se nuk do të ishin gazetarit të ta që do të informonin ata dhe blackout me është aj mesashe që kështu, tërë do të duke një dit pa medje. Edhe do të mbejtë shumë apsirë mandej atyre që me zipresi me shqyzu situatat të tila. Pa diskutim. Me ato lojme të rrëme, me teoritë konspirative edhe që thjesht ma shtroj njërës. A që ma shumë në një kohët me rritët të shumë të asociale që farë kemi nëjësët. E vërtit. Gention, falimderit shumë që erdhe sot në programin e mëngjesit në shtëpinë tonë të gjithë fundit. Gjithmonë kënaqësit jam këtu. Është temë shumë e gjonë edhe që thjesht është shumë e rëndësishme, apo jo? Dhe po besoj që edhe në programin e mëngjesit ndoshta duhet ta luajmë atë rolin e edukimit, edukuesit medial, apo jo, në forma të ndryshme edhe të, si më thonë, të qesim pikat mbi i aty ku duhet me u vënë secili, si më thonë, secili aspekt, apo jo. Patjetër. Faleminderit Genta. Faleminderit juve. Punë të mbarë sot, se e di që ka shumë aktivitete. Shumë dinamike. Po flasim me ardhmë.